Në ditën botërore të mjedisit, organizata partnere, Rrjeti Barazinë në Vendimarrje dhe Forumi Liçeni Shkodrës apeluan nga pika turistike e Shirokës për një vëmendje më të madhe në mbrojtje të mjedisit të përbashkët natyror në Lumin Buna dhe Liçenin e Shkodrës. Si pjesë e nismës, fol për ata që heshtin, një grup të rish për 2 muaj monitoruan ndotjet në Lumin Buna dhe Liçenin e Shkodrës, duke sjellë përmes një fotoekspozite dëshmi të shkallës së ndotjeve që shkaktohen nga veprimtaria njerëzore. Në fakt na bëri shumë përshtypje nga që nuk e kishim vëzhguar sepse e shohim se një zonë e cila është shumë e bukur për shëtitje, por kuptuam që ishte në fakt shumë e ndotur nga ujrat e cilat shkaktohen nga ne, nga mbetjet. Pedagogja Diana Beko, eksperte në fushën e mjedisit, thotë se shkalla e ndotjes nga derdhja ujrave të zeza është problematike dhe me ndikim në shëndetin e banorëve dhe ekosistemin e zonës së mbrojtur të Lumit Buna dhe Liçenit të Shkodrës. Një gangren dhe një kërcënim jo vetëm për ekosistemin, por për shëndetin e popullatës të jo vetëm qytetit Shkodrës, por edhe më tej, sepse ujrat janë të lëvizshëm dhe cilësia e ujrave sipërfaqësore jo vetëm që është e përkeqësuar, por tashmë është e përkeqësuar edhe cilësia e ushqimit të cilin ne e marrim nga këto ekosisteme. Nisma e të rive dhe shoqërisë civile në Shkodër është mbështetur nga organizata Lëviz Albania. Përfaqësuesi i saj Elvin Gjevori thosë se nxitja e të rive dhe organizatave qeveritare për të monitoruar dhe studiuar mjedisin natyror përcjell sinjale të rëndësishme për autoritetet vendore dhe qendrore për nevojën e politikave më efikase në fushën e mbrojtjes së mjedisit natyror. Mbi 25% të aplikimeve që vijnë tek Lëviz Albania vijnë për çështje mjedisore, 1 në 4. Kjo do të thotë që qytetarët janë tmerrsisht të vetëdijshëm për problematikat që ka dhe neve kemi edhe një potencim të jashtëzakonshëm në tërë Shqipërinë, po sidomos komunitetet e vogla, të cilat janë jashtë qendrës, të cilat jetën e kanë të lidhur me natyrën, me mjedisin, ato janë më të ndjeshëm. Sipas pedagogës Beko, mjedisi natyror në Shqipëri vazhdon të jetë i kërcënuar si nga përdorimi pa kriteri pesticideve, ndotja e ajrit, por edhe hedhja mbeturinave dhe ujrave të zeza në Lumej, Liçene dhe vijën bregdetare, çka sjell ndikim të drejtpërdrejtë jo vetëm në mjedisin natyror, por edhe në shëndetin e popullatës. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra, Pëllumsulo.